do të shkojmë në Korçë, i cili është tashmë qyteti i tretë më i goditur nga koronavirusi në rang vendi. Në qytetin juglindor numrohen tashmë 9 raste, por si paraqitet gjendja atje, sapo i respektojnë qytetarët masat e vendosura, për këtë do të bisedoj me korrespondentin ton Gjencil Shkëmbi. Gjencil, mirëmëngjes. Si paraqitet situata në Korçë? Në fakt, ashtu edhe siç ti e si përmendë, janë 6 raste të reja të konfirmuar, ashtu edhe nga Ministria e Shëndetësisë ditën e djeshme, në daljen e tyre të përditshme, çka kanë sjell 9 të bëhen në gjithsej numri i të infektuarve në qytetin e Korçës. Për të folur më shumë detaje, bëhet fjala 4 raste të cilat janë të afërm e familjar të rastit të parë të prekur me COVID-19 këtu në Korçë, të 33 vjeçarit ku ne kemi raportuar, i cili është edhe menaxheri njërit prej lokaleve më të frekuentuar në qytetin e Korçës. Bëhet fjala kështu për 2 prindrit e tij, për të fejuarën e për një ndër miqtë e tij të ngushtë. Kemi mësuar se e fejuara është juriste pranë kadastrës, çka ka sjell që 53 punonjësit, gjithë punonjësit e këtij institucioni të vetë karantinohen, duke bërë kështu edhe duke paralizuar edhe një institucion të tërë. 2 rastet e tjera janë në fakt një doganier dhe me bashkëshorten e tij, i cili punon në pikën kufitare të Tushemishtit, në pikën kufitare e cila lidh Maqedoninë e Veriut me tokën shqiptare. Ashtu siç kemi edhe si përmendur ditën e djeshme, i biri, djalosh i çiftit të moshuarve të cilët ka rezultuar me COVID-19, ka qenë punonjës i kësaj dogane, që ka ngritur edhe dyshimet e para se pikërisht ky doganier mund të jetë infektuar prej këtij individi. Në fakt, po ashtu 20 punonjës të kësaj pike kufitare janë vetë karantinuar. Bëhet fjala kështu për 14 doganier edhe për 6 personel mjekësor të vendosur nga Ministria e Shëndetësisë ditë më parë, kur kjo dogan ishte edhe funksionale për të bërë edhe kontrollin të udhëtarëve të cilët vinin nga Maqedonia e Veriut drejt tokës shqiptare. Nga kontaktet që kemi patur edhe me drejtorinë e shëndetit publik këtu në Korçë, kemi mësuar se është bërë edhe disinfektimi i lagjeve të prekurve, po ashtu është bërë disinfektimi i pikës të kalimit në Tushemisht, po ashtu edhe bërë disinfektimi i ambienteve spitalore, ku kemi mësuar se 3 rastet e para kanë qenë të shtruarat në sanatoriumi i qytetit të Korçës. Përsa i përket në fakt edhe drejtorisë së shëndetit publik, kemi mësuar se është duke u bërë edhe hetimi epidemiologjik, janë marrë edhe po bëhen edhe hetimet kontakteve të cilët këta individ të prekur tani më të zyrtarizuar nga Ministria e Shëndetësisë mund të kenë pasur. Në fakt, dua të theksoj se kemi një të dyshuar tjetër nga qyteti Korçës. Bëhet raportojmë se ditën e djeshme një polic i cili ka hyrë në tokën shqiptare nga Greqia në datën 13 mars është dërguar me urgjencë drejt infektivit në Tiranë. Mirë, Gjencil, faleminderit atë për këtë informacion të hollësishëm që sodhe nga Korçan.